Ish drejtori i Autoritetit Kombëtar për Sigurinë e Informacionit të Klasifikuar Dorian Tola raportoi në Komisionin Hetimor për Sistemin TIMSS, ku u pyet nga anëtarët e komisionit për procedurat se si zyrtarët mund të marrin certifikatën për informacion të klasifikuar. Tola dha shpjegime edhe pse ndaj subjektit Ervin Muça u tekalua anafatet në lidhje me kërkesën e tij për pajisje me certifikat sigurie. Nuk është më vonesë më parë, është justifikuar nga legjislacioni në fuqi. Dhe ne kemi raste, shumë raste tilla, edhe kemi mbrojtur edhe në gjykatë administrative, ku për arsye të natyrës punës, të nevojave tona për të marrë një vendimarrje sa më drejt, edhe në interes sigurisë kombëtare, po edhe në interes qytetarit, është dashur të shkojmë përtej afatit të përcaktuar në pikën parë, që është afati normal që 120 ditë kalendarike. Ndërkohë opozita kërkoi zgjatjen e hetimit për komisionin hetimor të TIMSS. Deputeti i PD-s Aslan Dogjani tha se hetimi deri më tani është i mangët, ndaj për të shkuar deri në fund duhet të dëshmoj edhe kryeministri Edi Rama. Ne t'i kërkojmë kuvendit ta zgjasim afatin hetimit, dhe t'na jepet mundësia për thirrur kryeministrin rradh par që t'vi dhe t'na tërgoj për ato deklaratat publike që ka bërë në lidhje me ndërhyrje në sistemin TIMSS, ish ministrin e brendshëm, por ka dhe shumë dëshmitar të tjerë të cilët nga hetimi na kanë rezultuar se kanë dieni për rrethanat e ngjarjes që kanë qenë aktor dhe faktor ditën që ka ndodhur ngjarja. Të njëjtën kërkesë përsëriti edhe kryetari i komisionit Ervin Saljani, i cili u shpreh se nga dëshmitë kanë dalë të dhëna të llatarshme dhe duhet të hetohen edhe persona të tjerë. Dëshmit kanë qenë kontradiktore të zyrtarëve të lartë me njëri tjetrin dhe për këtë arsye duhet të kishim po thirrje të dëshmitarëve të tjerë. Në mbledhjen e radhës pritet të diskutohen kërkesat e Partisë Demokratike dhe nëse socialistët do rrezojnë zgjatjen e hetimit, të dy partitë duhet të kenë gati raportet mbi hetimin.